Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, nisi prezantimin e programit në çdo lagje të qytetit të Bashkisë së Durrësit. Ajo shpalosi programin në lagjen 18, ku shpreh se brenda 4 viteve qyteti do të çlirohet e do të hapen 15.000 vende pune. Do të ulen taksat me 30% dhe tarifat bashkiake do të jenë 11 dhe jo më 24. Duma u shpreh se do të zerohen faturat e ujit atje ku nuk ka ujë e brenda 6 muajve do të ketë të paktën 3 herë ujë në ditë. Kandidatja e djathtë u shpreh se do të jepet zgjidhje përfundimtare kanalizimeve, si edhe do të trefishohet transporti publik, duke futur edhe konceptin e biletës me orë. 15.000 vende pune në fund të 4 vjeçarit. Çdo familje e Bashkisë Durrësit do të ketë së paku një të punësuar. Do të shkojmë nga 24 taksa që ka sot bashkia dhe tarifa, ta çojmë deri ke 11 tarifa. Ne do të kemi me njëherë një çlirim të ekonomisë vogël dhe të mesme. Kam një detyrim moral për të vendosë drejtësi, ku t'ju them që të gjitha faturat e ujësjellësit, të cilat kanë ardhur si faturim 24 orësh, kur treqëreku i popullsisë nuk ka pasur ujë, do rishikohen dhe në rastet që janë faturuar kur s'ka pasur ujë, do t'i zeroj të gjitha. 6 muaj do të mjaftojnë për rehabilitimin e situatës ujit. Një vit e 8 muaj është projekti për të mbyllur gjithë rrjetin e kanalizimeve, ndarjen e kanalizimeve të ujrave të zeza nga ujrat e bardha, pastrimin e kanaleve të mëdha dhe kthimin në zonat gjelbra të kanalit Kënetës dhe mbulimin e kanalit Shkozetit të plot. Tre fishim i transportit publik është plani brenda 2 muajve. Tre fishim i transportit publik, futja e konceptit biletës me orë. Nëse ke paguar një bilet në orën 8, sigurisht ajo do të vlej deri në orën 11 apo në zonat veçanta deri në orën 12. Se ti nuk mund të zbresësh nga një stacion e të presh një bilet prapë ke stacioni tjetër. Gjithë bota ka biletën me orë. Gjithë qyteti ka një transport publik. Kandidatja demokrate Grida Duma tha më tej se më 21 qershor qyteti do të çlirohet nga ankthi. Ky kryebashkiaku nuk ka një problem të madh me metrat katror betonit. Ky, kur vjen puna për me regjistru njerëz me ardhë me votu, ka për borç të bëj një kontratë që raje që në 50 metra jetojnë 75 veta. Kështu që koncepti këti për hapsirën lunë si pas interesit ti për të vjela ne, për të vjel këte, për të përfitua ne, për të përfitu këte, por sot ju sigurojnë një gjë. Të gjitha këto tentativa më duken qesharake. Komplet qesharake të mendosh që do arrish të tenderosh konsumimin e pushtetit, pengmarrjen e qytetit, varfrimin e qytetarve me këshu makinacionesh të vogla, të cilat nuk do jenë asgjë për para votës madhe që do hedhim ne me 21 qershor. Dhe sa heri t'i gjoj, kam put njëtë në busqeshje se kuptoj në qfar angthi është. Dhe është në angth madhë, po duhet ta shpëtojmë dhe ato vetë shpëtojnë nga ky ankthi. Duma u ndal në veçanti edhe në shkatërimin e gjetjeve të lagjes antike arkeologjike në Ishlulishtë 1 maj, e cila u mbulua me beton. Është një lagje që është e banuar nga banorë që përgjithsisht janë persekutuar, që gjithashtu janë konsideruar persekutuar dhe nga bashkia. Por kanë ideale dhe kanë arritur të mbrojnë që mos i ndërtohesh dhe aty një tjetër gjë me beton. Dhe kur shkova, më thanë këtë. Zonja Grida thanë, e kemi rujt se e dinim që dikush një dit do e bonte për ne. Lulishtë e 1 maj, është e pak thyshme miqtë e mi, dhe është njësoj, sigur, kur kemi varrosur Lulishtë e 1 maj, kemi marrë pjesë në një nga varrimet më të mdhajat që i qyteti. Kjo që është gjetur aty, që kur e shikojmë sot në foto, drithërojmë, mund të ishte shumë normal Pompej Shqipëris. Do të kishte qenë Pompej Shqipëris, do të kishtin ardhur nga mbar botat, shikonin qa qyteti ishte aty poshtë. Dhe kjo është sot aty. E kanë murosur me beton. Të bëhemi bashk, të mos pranojmë më asnjë milimetër të kësaj varrosje në çdo cep të qytetit. Të dali dhe t'ju thotë, më falni për këtë varrosje nën beton të shumicës gjërave të rëndësishme, ai pikrisht ato që është mëkati i tij më i madh e propozon si projektin e tij më të madh.